Por shëndetje për këtë juve, janari thyrset në videon e rovës. Sot kena më shëtit rrët qytetit. Edhe tash jena më një kjarë djetër. Edhe më një me lonë grafikën 4K. Në më një kjarë djetër. Si Halloween. Nëse do një efekt kësi video, në në like, subscribe, o kësi video më shumë. Ka është përshkrymi në autostradë. Shumë shtanë është të utla për me qitë qëtë dhire të në të strofë. Dani se video me kjeve pjita, shkonu në komen.
stunde finirà. Нормально все как включу. Мы с вами не был лайк. Subscribe. А лучше видео на Twitter. Тонг-тонг.